Claudi? Claudi? Ja, wo sind wir können Barsch, aber. Ha? Futsch hat du hast noch nicht am Gatt, ich kann du hast hier. Sytë tu, sytë tu, me gjithë dita që kam parë, me gjithë diellin rrezear, shërmë rejnë me qëllim blu, shëmbëlle. Sytë tu, shefa ty fytyra ime, shonjë vargë me gëzime, unë e ti të pandar, ti deti, unë lundër ta. Çka kam? Po pse ti për borie vuaj unë? Ke zë thot. Problemi i thash, këngat emocionojnë, këngat i jep. Ka shumë njerëz për shkakun që dashurohen edhe dashuria i bashkon me një motiv me një këngë. E unë dashurinë e kam lënë këtë anëzë. Ti edhe vet pak tip emocional. Emocionohesh pak. Bravo ami. Kush ka thënë të gjem ka që emocionuar më? Këtë gjë e pash me shitet e Digitalbit. A, po. U emocionove për njerë. 2700 aparate e bënda 3 ditë. Shumë emocionova që qatë të themë, me thanë. Logaritë edhe këto 3000, 4000 të shitet në një gatit. Digital, nuk disë të. Jo më pasaj që u kënaqja, ku mara vesh që uritë qmimi biletës portokali, edhe pra portokali a plot. Kënaqesh, kënaqesh.